Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në fizikën e klasës së 6 do të trajtojmë masa dhe pesha e trupit. Humultimi mbi masën dhe peshën e trupit në Tokë, Hënë dhe planetet e tjera. Fillimisht, ne gjithmonë i drejtohemi të tjerëve se sa peshon ti ose sa është pesha juaj. Dhe përgjigjemi gjithmonë. Pesha ime është 56 kg, 24 kg, varësi të personit që ne kemi pyetur. Po është e drejtë, apo të regojmë ne se sa është vlera e peshës tonë, apo po të regojmë sa është vlera e masës tonë. A matet pesha me kilogram, apo matet në ndonjësi tjetër. Gjithmonë krijohet kjo konfuzion. Fillimisht shohim se, çfarë është pesha dhe çfarë është masa. A janë ato të njëjtë gjë? Masa është sasia e lëndës ose sasia e grimcave që ka një trup. Kurse pesha është forca mbi të cilin trupi ushtron mbi mbështetjen ku mbështetet ose mbi fijen ku është varur, si pasoj e rëndesës e ti. Si mendoni ju? Pesha është forcë, kurse masa është sasi lënde. A do t'jen të njëjta këto dy objekte? Këto dy koncepte? Fillojmë. Masa, njësin masët të saj e ka në kilogram. Çdo objekt ne e masim në kilogram, gram dhe miligram. Kurse është masi skalare, do të thotë është një numër që nuk varet nga faktor të tjerë. Masa nuk ndryshon pavarësisht se gravitetit që ka një trup, pavarësisht se ne mund të shkojmë në Hënë, në Diell ose çfarë lloj planeti tjetër që ne do të shkojmë. Ato nuk do të ndryshojë masa. Kurse pesha, njësia matë se saj është një ton, sepse pesha ne sa po e përfkufizuam si forcë. Pesha është një forcë dhe të gjitha forcat në ndërë të isak një tonit maten me njësin matë se një ton. Është matësi vektoriale, sepse varet nga drejtimi i saj, varet se çfarë drejtimi ne marim mbi peshën. Prandaj e klasifikojmë në matësi vektoriale, varet nga drejtimi, kao dhe matësia që ajo ka. Mjeti matës i saj është dinamometri. Pesha ndryshon në varësi të gravitetit të trupit. Pesha ndryshon sepse ku e vendosim trupin. Një trup është më i lehtë në Hënë se sa në Tokë, sepse gravitetet e tyre ndryshojnë. Si e gjejmë ne peshën dhe si mund ta llogarisim ne atë? Në figurë kemi të vendosur një djalë. Masa e djalit është 50 kg. Sa do të jetë pesha e tij mbi sipërfaqen e Tokës? Si mendoni ju se do ta llogarisim këtë gjë? Pesha jepet si mas herë nxitimin e rënjes së lirë mbi sipërfaqen e Tokës. Duke qenë se djali do t'i gjejmë peshën në sipërfaqen e Tokës, pra ne marrim gravitetin, marrim nxitimin e rënjes së lirë në sipërfaqen e Tokës. Me P shënojmë peshën, me M shënojmë masën, kurse me G nxitimin me të cilën Toka tërheq trupat. Si e llogarisim këtë gjë dhe arrim në zgjidhjen e problemit? Masa e djalit është 50 kg. Graviteti në nxitimi i rënjes së lirë në sipërfaqen e Tokës është 10 metër për sekondë katror. Peshën do ta gjejmë dhe vjen si rezultati. Pesha është e barabartë masë herë nxitimin në rënjes së lirë, 50 herë 10, 500 newton. Pra pesha e djalit në sipërfaqen e Tokës është 500 newton. Kur e shikojmë si numër, duket jashtëzakonisht shumë i madh, por nuk po flasim për masën e tij, flasim për peshën e tij. Por si do ta gjejmë masën e një trupi kur ne dim peshën e tij? Kemi një kuti e cila peshën e ka 250 newton. Sa do të jetë masa e saj? Në momentin që ne themi 250, duket sikur është një masë shumë e madhe. Po do ta kthejmë këtë në vlerë në numerike. E gjejmë pesha. Ne dim që pesha gjendet si masë herë nxitimin e rënjes së lirë. Nga kjo ne nxjerrim që masa është e barabartë me raportin peshë për mbi nxitimin e rënjes së lirë. Duke pjesëtuar 250 me 10, marrim si rezultat 25 dhe 25 kg është masa e kutisë që ne kemi paraqitur në figurë. Pra, shikojmë që vlera, sa herë që ne duhet të gjejmë masën, vlera e dhënë e peshës do të pjesëtohet me nxitimin e rënjes së lirë ose me dhjetën, dhe sa herë që duhet të gjejmë peshën, masa e tij do të shumëzohet me dhjetën ose nxitimin e rënjes së lirë në sipërfaqe të Tokës. A ndryshon pesha në planetet e tjera të sistemit tonë diellor? Si mendoni ju?
pesha është një malci vektoriale, unë thash pak më përpara. Çfarë do të thotë malci vektoriale? Do të thotë që varet nga drejtimi, kau dhe madhësia ose vlera e peshës. Ajo varet dhe nga graviteti i trupit. Varet se në cilin trup qellor ne kemi të vendosur. Në Tokë graviteti është 10 ose forca nxitimi me të cilin Toka tërheq trupet. Kurse në planetet e tjera ajo ndryshon, nuk është e njëjtë. Kjo është dhe arsyeja pse astronautët qëndrojnë pezën në hapësirë, sepse në hapësirë nuk ka gravitet. Graviteti i tij është zero dhe për këtë arsye astronautët lëvizin sikur janë duke notuar pas një lloj pengese në hapësirë. Këtu në këtë tabel kemi të paraqitur masën dhe peshën e një nxënësi të vendosur në planete të ndryshme. Shikojmë, kjo është masa e nxënësit, forca e rëndesës dhe pesha. Domethënë forca e rëndesës klasifikohet forca e rëndesës në kilogram, ndryshe njëjtu si graviteti i tij. Dhe planetet e sistemit ton diellor. A ndryshon masa duke vërojtuar dhe parë këtë tabel? Si mendoni ju? Shohim që masa në të gjithë planetet është e njëjtë, si në Mërkur, Afrodit, Tokë, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun dhe Hënë. Në të gjithë planetet, duke përfshirë edhe satelitin natyror të Tokës Hënë, masa mbetet e njëjtë, nuk ndryshon. Për arsyen se masa, çfarë tham pak më përpara, është madhësi skalare. Ajo nuk ndryshon, pavarësisht se vendit ku ne qojmë. Edhe po të shkojmë në hapësirë. Masa jonë trupore, sasia e lëndës trupit ton, është e njëjtë. Vetëm në mungesë të gravitetit, ne e përcaktojmë peshën e saj. Po të shikojmë tani mbi peshën. A është e njëjtë pesha për këtë nxënës? Jo, shohim që vlera e peshës në çdo planet është e ndryshme. Kjo identifikon ato që ne themi. Pesha gjithmonë ndryshon në varësi të planetit ku ne çojmë. Pesha ndryshon edhe nëse ne dalim në hapësirë. Aty graviteti është zero. Të gjithë trupat, pavarësisht së për masave që kanë, qëndrojnë pezull mbi sipërfaqet e hapësirës. Kto ishin në lidhje me masën dhe peshën. Pra masa është sasia e lëndës së trupit. Ajo nuk ndryshon dhe është masë skalare. Kurse pesha është forcë. Sa herë që ne na pyesin se sa është pesha jonë, ajo nuk do të jetë në kilogram, por do të jetë në një tonë. Faleminderit. Kjo është tema për sotë.